ju mundojnë kilogramët e tepërta, nuk jeni të kënaqur me pamjen tuaj, doni lëkurë të shëndetshme, të lëmuar dhe plot shkëlqim me Dobin. Produkt më i shitur për dobësim prej një dekade në Maqedoni, rekomanduar nga mbi 100.000 klientë të kënaqur, më në fund i disponueshëm edhe në Kosovë. Medobil 100% produkt natyral në përbërjen e të cilit ka mjalt, propolis dhe peltë mretrore, 17 lloje ekstratesh bim mjekësore dhe 5 tipa të presuar lule mjekësore. Medobil, përveç aftësisë për dobësim, është edhe një produkt i provuar që ndihmon në procesin e epitelizmit tek problemen me gastritin, e neutralizon acidin e stomakut, e ndihmon dhe përshpejton procesin e tretjes së ushqimit, duke u lehtësuar nga problemi i jashtëqitjes. Gjithashtu, e riaktivizon sistemin imunitar. Por kjo nuk është e gjitha. Me çdo porositje të produktit për dobësim, Medobil do e shpërblej besimin tuaj duke ju dhuruar krem me cilësi të lartë kundër rrudhave të trupit, me ndihmën e të cilit për vetëm një muaj rrudhat do të zhduken. Medobil, shëndet, vitalitet dhe bukuri. Porositni në telefonin 038-239932 dhe 044-239932. Nëse e porositni sot, nesër Medobil do të jetë në shtëpin tuaj. Dërgesa deri në shtëpin tuaj është pa asnjë harxhim shtesë. Phone Sales, bleni nga shtëpia.